Edi Rama dhe ushtari i tij në Ministrinë e Brendshme Sander Leshaj kanë standard të dy fisht në zbatimin e ligjit. Ata urdhrojnë shfaqje propagandistike me bllokimin e automjeteve të blinduara, të pajisur me leje të lëshuara nga vetë policia, por nuk bllokojnë makinën e blinduar të Olsi Ramës. Partia Demokratike solli fakta se mjeti blinduar me të cilin Edi Rama lëviz në shkelje të rregullave i përket Olsi Ramës. Megjithatë, jashtë quajturi operacioni Forca e Ligjit dhe policia e shtetit vazhdojnë të heshtin, duke mos dhënë asnjë shpjegim pse Olsi Rama është i paprekshëm dhe pse ai qëndron mbi ligjin. Partia Demokratike disponon të dhëna të plota se policia e shtetit është e udhëzuar të mos e ndaloj në asnjë rrethan automjetin e blinduar Lincoln me targën TR0370T. Makina e blinduar e Olsi Ramës lëviz njësoj si kur të kishte imunitet diplomatik, njësoj si Audi privat i Sajmir Tahirit me targë A003GB që përdorej nga trafikantët e bandës Habilejve. Edi Rama dhe Sander Leshaj duhet u thonë shqiptarve pse nuk vepron ligji për vllajën e kryeministrit. Jo vetëm për automjetin e tij të blinduar, por dhe për pasurinë e bashkëpunëtorëve dhe miqve të tij të kapur dhe të dënuar për ngritjen e laboratorit të kokainës në Xhibrak. Edi Rama duhet i japë shqiptarve dhe një shpjegim tjetër që lidhet direkt me vllajën e tij. Makinën e blinduar të cilit ai e përdor në shkelje të rregullave dhe i jep imunitetin e të paprekshmit nga policia. Në çfarë aferash është përfshirë Olsi Rama dhe çfarë rrezikon atë? Duke detyruar të përdor një makinë të blinduar e krijuar posaçërisht për mbrojtjen nga goditja me armë zjarre. Spektakli me makinat e blinduara është një flusk e propagandës bajade të Edi Ramës. Edhe gjëja spektakli me sekuestrimin e pasurive të krimit organizuar, po rezulton nga dita në ditë një dështim, sepse një kryeministër që ka përdorur parat e krimit për të fituar pushtet politik dhe për të mbajtur pushtetin në përmjet kërcënimit të krimit, nuk mundet të luftoj krimin. Lufta e vërtet kundër krimit organizuar do të thotë që Edi Rama t'i prez vetë këmbët e karriges mbi të cilën qëndron. Por ai as nuk ka vullnetin dhe as nuk mund ta bëjë në mënyrë të vullnetshme një gjë të tillë. E gjithë karriera politike e Edi Ramës është ngritur dhe ndërtuar mbi bashkëpunimin me trafikantët e drogës, trafikantët e prostitucionit apo vrasit, të cilët i kanë shërbyer për të grumbulluar vota dhe për të intimiduar dhe kërcënuar votuesit dhe pa diskutim për të prodhuar para. Për 17 vjet me radhë, 11 vjet si kryetar bashkie dhe 6 vjet si kryeministër, Edi Rama ka pastruar para me ta duke u dhënë leje ndërtimi, koncesione dhe tendera publik. Shqiptarët nuk e besojnë Edi Ramën. Ai është produkt i krimit dhe korrupsionit. I vetmi kundravirus ndaj tij e vetmja zgjidhje për shqiptarët sot janë zgjedhjet e lira dhe të ndershme, të parakoshme, lokale dhe të përgjithshme në të njëjtën ditë. Faleminderit.